Jam sot për të shpjeguar para jush dhe gjithë qytetarëve arsyet për shfuqizimin e dekretit numër 10.928 datë 5/11/2018 për caktimin e datës 30 qershor 2019 si ditë për zhvillimin e zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Në zbatim të nenit 92, shkronja gjithë kushtetutës Republikës Shqipërisë, Presidenti i Republikës është organi i vetëm kushtetues që ka për kompetencë caktimin e datës të zhvillimit të zgjedhjeve për kuvendin e Shqipërisë, për organet e pushtetit vendor, si dhe për zhvillimin e referendumeve. Konkretisht, në këtë dispozit të saj, kushtetuta përcakton se Presidenti cakton datën e zgjedhjeve për kuvendin, për organet e pushtetit vendor dhe për zhvillimin e referendumeve. Sipas kushtetutës, pa patur një datë të caktuar nga Presidenti i Republikës, zgjedhjet e përgjithshme apo zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore nuk mund të zhvillohen në Republikën e Shqipërisë. Zgjedhja e kushtetutëbërësit, që të jetë pikërisht Presidenti autoriteti i vetëm që ushtron kompetencën kushtetuese të caktimit të datës së zgjedhjeve, është e lidhur ngushtësisht dhe në mënyrë të drejtpërdrejtë me rolin dhe funksionin e tij si kreu i shtetit dhe përfaqësuesi i unitetit të popullit. Referuar këtij roli, që është dhënë presidentit në nenin 86 të kushtetutës, kushtetutëbërësi ka vendosur që të jetë pikërisht ai organi që duhet të caktojë datën e zhvillimit të zgjedhjeve, sepse dita e realizimit tyre duhet të jetë një moment bashkimi për qytetarët shqiptar, ku ata lirisht zgjedhin midis alternativave dhe kurseci kjo s'mund të jetë një ditë përçarje midis tyre. Në ushtrim të kompetencave të kushtetuese dhe brenda kritereve të parashikuara nga nenet 8 dhe 10 të Kodit Zgjedhor, Presidenti i Republikës me dekretin numër 10.928 datë 5/11/2018 ka caktuar datën 30 qershor 2019 si ditën e zhvillimit të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Data e zgjedhjeve është dekretuar nga Presidenti i Republikës në muajin nëntor 2018 në kushtet e një klime normale politike dhe demokratike në vend dhe pas zhvillimit konsultimeve me përfaqësuesit e grupeve të ndryshme parlamentare, një praktikë kushtetuese e konsoliduar prekosh. Presidenti i Republikës ka ndjekur në vimësi ecurinë e masave organizative për realizimin e këtij procesi zgjedhor, por njëkohësisht dhe shprehjen e vullnetit nga forcat politike për të qenë pjesë e këtij procesi zgjedhor. Nga ndjekja e këtij procesi rezulton se në skadim të afatit të regjistrimit kandidatëve dhe partive politike për pjesëmarrje në zgjedhjet e 30 qershorit, partitë politike të opozitës nuk janë regjistruar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duke parashtruar publikisht edhe shkaqet për pjesëmarrje në këto zgjedhje vendore, të cilat sipas tyre kanë të bëjnë me faktin se nuk mund të sigurohet zbatimi dhe respektimi i standardeve kushtetuese për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ky vendim i opozitës për të mos u regjistruar si subjekte zgjedhore, për të konkurruar për organet e qeverisjes vendore, pason vendimarrjen e saj për djegjen apo dorëheqjen në blok nga ushtrimi i mandateve të deputetëve opozitar në Kuvendin e Shqipërisë, duke bërë kështu që dhe jeta politike parlamentare të psojë një krizë të rëndë përfaqësimi. Nga ana tjetër, Shqipëria po kalon një krizë të rëndë kushtetuese, e cila evidentohet qartë me faktin se prej më shumë se një viti Republika e Shqipërisë nuk ka gjykatë kushtetuese. Dhe për ta rënduar edhe më shumë këtë gjendje, së fundmi edhe gjykata e lartë ka dalë jashtë funksionit të saj.